Të e, qa bënë më të që shja huqëm? Kush më së pare du të me kuptua drejtë. Dhe në kërkoj nga KQZ-ja që mustër se certifikon listën sërbe. Për arsye se njerëzit e tillë cilët kanë bërë gjithë këtu shkelje dhe ka mojt verim me njerëz terrorist, ju dini se në nënkryetari e listës sërbe është terrorist edhe shpallur edhe nga Interpoli, nga shtetë departamenti. Shtetë departamenti i shtetë të bashkumët Amerikës, dhe ai më nuk është atë, por nuk është vetëm që së është ai, po e shumë njerës së dhëtë jenë kanë të tjilë të cilë të kalmojt veriun në fuqin e krimit të organizuar prej Beogradit e deri tek Prishtina. Dhe ata njerëz më nuk i kemi, asë në listë, asë nuk mund të jenë listë. Por dhe disa që e në metë, unë e mendoj se KQZ-ja do të jetë shumë e vetëdijshme dhe do të shiqojë situatën cila do të paraqiten se cili subjekt politik që ka të drejtë për të garuar dhe të shohëm se cila po të certifikohet. Pimën tjere KSS mos me certifiku së përsa listën. Po, për gjitha në gjarët që kanë duhet në veri, që dhe mu ne i kumë përtu e jashtë zakonisht të rëndë, sepse kam qenë 8 vjetë dhe i më përbalë me ta dhe e kumë pa se që ka përnduhet, aja nuk ka qenë parti politike, po aja ka qenë parti e kriminelleve të dirigjuar nga Beogradi dhe thash jo vetëm në veri, po edhe jashtë saj pararësujo se grupi tyre kanë bërë dhe qeverisje, kanë qenë edhe nivellin lokal edhe nivellin qëndruar të cilën... Gjeni balafasusi qeverime ta, pi kërka një KSZ-s, pas është e drejt, ti zhuët gjithë bara KSZ-s, kur ju e keni shumicin, një një qeveri, pas rrasis të bajnë, së ka qenë mjaftushme, pse nuk e shpallët sërpska listën organizuat terroriste? A nuk është mjaftushme që në kretuari saj, gjitha struktura që ka marrë pjesë aty drejtë në shpallëm dy, organizume, për ju së pska listën, zoti Batire. Mirë dhe se cilës i vjenë randi në kohën e duhur. Dhe në ato dyat që shpallëm, ka qenë jashtë zakoni është mirë, po edhe këtë pjesën të ashtë shohëm se kush po kandidan, dhe të shohëm se ku qëndran dhe kush qëndran pasoj. Une mendoj që zilët prej 2000 se këndena nuk kanë me qenë matë lira edhe matë demokratikës e sotë, se do të përcjellën në gjdo hapë. Nuk ka moa me arë nga Beogradit dhe me vendus sa listat të dënë edhe sa fletë botimet të dënë se cili përsen. Po do të vendusit të regull dhe do të mëkqyrët të rept nga KQZ-ja, por do të përsilët edhe nga organet hetusis, policis Kosovës, po dhe vëzhgusve ndërkëmtar. A duhet këtë presion matë matë, kësë presion, a duhet këtë kërkes unitetit shqiptare për me shpallë sërpska listën organizuat terroriste, zoti Batiri? A duhet dhe ju si qeveri ta shpallë një të në kohë, pas ta e gjitha organet e tjera? Ju përkërkoni mos të certifikohet sërpska lista nga KSZ-ja? Kështë mendemi imi, edhe është mendemi imi personal, dhe të shofëm se si po shkër më tutje, po kjo është mendemi imi personal që njerëzit që në kanë kryuar gjitha këtu në gjarje dheri të grupi armatosur, terrorist, për të marrur verim komplet, me të vërtet në qofë se me vërtetuat se është nga lista sërbe, edhe ne dim se kreu i asaj ka qenë nënkryetar, nuk ka qenë nënkryetar, po ka qenë e kryetar, sepse s'ka guxuar asë kush me ja këthy fjallën asot, asë dje, as para 20 vite. Po nalim të qështë.